Që s'di 100 vjet edhe nuk e lëshojnë qato. Po je shumë gabim ti. Po qysh mundesh s'di sa vjet me majt një kryetar të njëjtë në federatë edhe kurrë mos me pas rezultat. Cili është rezultati? Më vjen keq. Cili është rezultati? Rezultati ë ka. Që s'o jem shtet na. Rezultati. Që s'o jem shtet na. Çfarë më bëni pyetje tash? Po që s'o jem shtet. Rezultati është që s'di sa vjet s'po mundet Kosova me hy në Euro 2026. Edhe? Rezultati është që s'di sa vjet Kosova s'po mundet me hy as në të parën në kampionat aty. Edhe? Qito janë rezultati. Edhe? Qysh po më vjen keq. Që sa vjet jem shtet na. Që sa vjet jem shtet na. I favorit. Që sa vjet jem shtet na. Ça ka lidhje më Jo ka lidhje shumë, për ty s'ka lidhje. E për sa vjet s'ka shku Shqipënia për Kape Verden bësh një hajgore që tu jo për Kape Verden e plot e kombëtare tjera edhe që edhe çka do më as favorit nuk e keni po. As favorit s'e keni po. Kosova ka shku, Kosova ka shku histori, po, ka lujt në play-off për me shku në kampionat botë. Play-off ka lujt. E ke kqyr me Turkinë, për çka ka lujt? Po çfarë historie na që 18 vjet shtet nuk jena në gjendje na a do të mund ndërtu shkojna na thojmë stadiumin Drenasa në Prishtinë paramena që 18 vjet kopën për një stadium ku do të lokacioni. Njerëz janë të shku në Honë na hale a Drenasa në Prishtinë shtyjmë ku me ndërtu lokacioni. Po më vjen keq. Për çfarë po flet ti? Për çfarë po flet tash? Po ti ai ju të thonë që sa vjet jena shtet. Për çfarë po flet ti? Për çfarë po flet? Kriju kushtet futbollista. Po. Nëse do me i po futbollista, ata atje të shkëlqy, mas po. do të më kriju kushtet. Kush më marrë? Kameramani, kameramani hale ku shkon me i xhiru ndeshjet, po. sikur të tin Lepen, sikur të ky zotnia ku shkon me i xhiru, po. ju hale nuk keni strehë aty, mas pari kushti elementar i kameramanit është duhet me çadër me i xhiru ndeshjet. Kush do të më marrë stadiumin? E plot e plot tjera, qysh kush do të më ndërru? Kush do të bëhet vetë? Qeveria. Edhe? Edhe a është një kryetar si Agim Ademi që do të m'i bo presion qeverisë, çdo ditë do të m'i kërku. Po, a është kryetari i federatës m'i bo presion qeverisë? E kush do të m'i bo? Shumë gabim i kryetari i federatës ka ndërtu fusha më shumë se qeveria. Kush ka ndërtu? Kryetari i qeverisë, kryetari i federatës. Ku luan Superliga sot? A janë të nxjerr xhepit vetë kryetari? Po paska punu domethënë. Pse me ndrue? Po cilat fusha i ka ndërtu more? Krejt fushat ku luan po futbolli në Kosovë. Çdo vjet në renovim po shkon Fadil Vokrri, çdo vjet në renovim. Qysh në renovim? Çdo vjet në renovim. Jo çdo vjet, çdo vjet. I kena pas disa jo, ndeshje qito. Jo çdo vjet, çdo vjet është vonë, çdo 6 muaj do të më renovu fusha. Po je i total i painformuar. Po qysh çdo 6 muaj fusha? Po çdo 6 muaj bori ndërrohet. Jo, jo, po po ndërrohet. Jo, jo. E ke pa në Shqipëni që ndërru bori? Mirë, a po thotë do të më rinovu. E ndeshjen kur e patëm me Irlandën e plot ndeshje që luajshin na për llash lojtarët, More kena gazit para botës ç'është ajo? Edhe çka, u ndrru, u ndrru. Po më vjen keq. U ndrru. Do... Po federata e mon që stadion sa s'e kishe pas. Kush e mon stadionin e Prishtinës tash? Cila federatë more? Jo sa për federatën nuk i kishe po asnjë që po kanë shku e kanë familiarizu komplet futbollin, po më vjen keq. E kush e mon stadionin e Prishtinës? Po më vjen keq. Kush e mon? Komplet e kanë familiarizu. Kush e mon stadionin e Prishtinës? Mas ne dalin e gjykojnë po, djalin pse po fol. Po të bëj pyetje po, konkrete, kush e mon stadionin e Prishtinës? Po nuk i di më këto zotni këto sane, jo i dini ato, që s'po dilni me fol, jo ti personalisht. Po plot njerëz këtu veç dolin çdo natë. Çka më fol më zotni? Dolin japin deklarata veç sa për m'u bo viral edhe me çka që mbyllin. Çka më fol zotni? Çka më fol? Do të më fol ju çdo ditë, do të më shku do të më shku kryetarin derë mos na çu derë mi thon, shko zotni çdo ditë takim me kryeministrin. Paraqitja ankesat, paraqitja kërkesat komplet. Pa na plotësu çdo kërkesë na s'ta lëshojmë zyrën. Po më vjen keq, ndoshta jam gabim. Jo gabim, jo gabim i pak. Pak jo, po gabim i shumë. Mirë, mendimin tënd ta respektoj gjithsesi. Po edhe mendimin tënd e respektoj, po shumë i padrejt. Çfarë po thu ti? Jo mendimin mund ta respektoj, po mendimin po me shku me ndrru një kryetari të federatës nuk e din çka ka punu kryetari i federatës hiç. Po sha zotin nuk janë mendime, po qito janë që pi shumë reale çdo ditë. Një stadion që po një stadion që që s'di sa vjet jena tu kqyr a mu ndërtu në Drenas a mu ndërtu në Prishtinë. Po stadion ti po kapesh për qeveri ka po. Ti Albin Kurti që thuj se ja keni dhënë 51% votën. Ja kom ja po gjithë kom ja jo. Po je që vjen keq. E ani pse t'ja jep votën? Qysh më të t'ja jep votën e kuna mja jo. Stadionin. Po kuna mja jo. Po jep ja dep s'ki stadion bro. Po qyre ti pre atje pe atje pa të Albin Kurti. Çka ka ndërlidhje këto Albin Kurti tash, më fal. E kush at, at, kush ka ndërlidhje, kush ka? Po nuk merret me shteti. Po nuk mundet më mirë, nuk mundet më mirë, nuk mundet më mirë Albin Kurti me federatën se federata e ka një kryetar o zotni. Qysh? E ka një kryetar e ka sekretar, di ka çto sene. Këta do të më mirë me federatën, po vjen keq. Kush more po ti? Qeveria të mirë në stadion 6000 7000 se s'në federata stadion, aty djalë. A i vetëm që ai të thonë. Ku e din qeveria ku do të më ndërtu stadion nëse nuk shkon ministri, nëse nuk shkon. Po çato që po thotë Drenas, ale nuk është nuk ka thonë kryetari i federatës kanë rreset, ka thonë qeveria. Po s'ka lidhje më kush ka thonë mini, nuk ka lidhje. O zotni kryeministër. Ka po ti ka mojë vëlla se ka lidhje s'ka lidhje din s'din. Jo, po shumë po thjesht po ta shpjegoj. Jo s'po ma shpjegoj po që vëlla. Deklaratën. Unë shqip po them, kryeministri nuk e din mas pari ku ka me ndërtu stadion. Ministri, ministri, po ja ministri i sportit, ka na ka ministri i sportit. Po s'po më fol ministri i linjës e ka për detyrë me thirr në takim. Kush e ka emnu ministrin e sportit? A po në ta Kush e ka emnu ministrin e sportit? Albin Kurti. Të nga tjeta. Qa po flet Qa po lidhet tash ti? Tash pas ka lidhje Albini, kur gja? Leci, a ki diçka me shtu sa i përket kësaj pjese? Cili o ministri, cili o ministri, kesh ministri linjës. S'mundet me ditë, pse ka emnu mos s'mundet me ditë. Ministri linjës, e thirrë. Pse ka emnu nëse s'është i mirë? Ministri linjës. Pa i magjistor mor nuk ko me ditë për secilin cili është i mirë. Hajgore po bona. Qysh mundet me ditë kryeministri a është i mirë, ai mundet me propozu cili është. Po është Vete kur e ka ditëlindjen Faruk. Keni ja. Ko ditëlindjen. Leci, a ki diçka me shtu sa i përket kësaj pjese? Urime të kohës për qitash. Urime të kohës për qitash. Tjera herë të shkujnë në letër edhe kapu diku se s'pas ka spika as për një sekundë po. Unë me gjithë respektin që e kom për ty. Pas, po herë ti respekt edhe të njëjtë për ty, po çka po thu ti, çka po menon, çka po flet. Nguj mas, mas emisionin edhe verifika, ka po ti ka. 30 sekonda dhe përfundova. Po jo, ka 60 dhe po të me Ministri, ministri i linjës e thirrë në takim komplet federatën ose kryetarin në këtë rast federatës edhe i tha zotni, cilat janë problemet e juaja, cilat janë ankesat e juaja, ku do që të keni nevojë mas ne ministri i linjës shkon te kryeministri. A është ashtu edhe ja paraqet, thot, do të më ndoni fond për çikaq, për çikaq do të më ndoni fond për me ndërtu qiton, qiton, qiton. Këtë ja po të diçka, na këtu, veç i kënaqim apetitet tona, federata ko, mas shumti prej krejt sektorëve federata ko pare, që ato sillet komplet parja e madhe në Kosovë, mas shumti në federata dhe në BQK, në qito dy sektorë. A, po, a? Po, ti mundesh më, më qesh, po unë jam të thonë qysh është. Mas shumti në qito dy sektorë, i kënaqin apetitet e veta, rrogat jo dalin, Ça intereson atje për sport e për këto sene, në vend se me me shku me lut këtë zotnin, me lut kështu tamën miron dëgjojnë, me ja plotësu kushtet që me ardh ky në kombëtare të Kosovës e shumë plot tjerë. Pse s'o ardh ky? Po pyetëm, pse s'o ardh se ke plotësu kushtet? S'është e vërtetë. Jo. Po shoh që je total i painformuar. Okej. Po total i painformuar je ti. A se di pse s'ka ardhë, veç hine edhe në rrugë pa dole hine. Po pse jo s'dini po për natë me fol pse s'ka ardhë, me analizu pse s'ka ardhë. S'ka pas drejt për njëri se ka u konë s'ku Kosovë e pranu me ka lujt për Zvicër, s'ka pas drejt me ardhë për Kosovën. A pse që ti je total i Po ju bëni hajgore mor me plot lojtar keni bo hajgore keni thonë ky nuk bën me ardhë me neve. Me plot tjerë keni thonë nxira deklaratat besoj. Me një, hajde, me një. Po që ky zotnia profesionist për mi nxjerr deklaratat edhe e din. Mor le ti këto ti pas ti pi deshe ti nxirri. Po që... E, mu, mu po më thua, po një më... Po ty dhe ty dhe ti po vëjt, po vëjt ka qitë me emna, ta ti zotni. Po, mu po më vjen keq, mu po më vjen keq. Jo, s'më vjen keq, që po ti, jo, ma keq ki çka bën, qitë me emna të vlla. Ti, po pasha zotin që po më shtine po bi. Po, po bi, se s'ki nevojë, se ti me vjen me vërtet. Mos ba, s'kina që se S'ki nevojë me po bi. Po, po i kanë... Po të ngaj, po të ngaj. Plot më në për studio të s'po thon veç këtu kanë bo dhe hajgore me plot lojtar kanë thonë ky bën, ky s'bën. Kush jeni ju, më fal, kush jeni ju për mja caktu cilit bën, cilit bën e cilit s'bën. Lojtarët më të mirë që i ka Kosova që luajnë nëpër arenën ndërkombëtare i kanë kombëtare. Gjysën. Gjysën? Po. Ani ama qëta gjysën ti që si ka marrë, cilët janë? Plot valloj. Ani do ama jo. Atë Jasharin e plot tjerë. Kën? Adnan Jasharin, a tha ama veç një. Adnan? Adnan, atë që ai me o. Ardoni, Ardoni. Fal, Ardoni. Veç do të më mësu një emër tani më në studio. Ani sa Adnan Ardoni. Po dhe veç do të më mësu emrin jo.